Naim Frashëri. Lulet e verës. Perëndia. Ç'e është Zoti i vërtet. Ç'dëgjon është zëri i Tij. Gjithë çka e s'ka në jetë është vetëm Perëndia. Mos shiko valët pa anë, mos të gënjej një rëmeti, të tëra një burim kanë, gjithë ngrihen prej një deti. Në det të madhe të gjerë, çdo valë që të sheh syri, atje është deti tërë, po valët të mirë qyri. Kur ta zësh gjëm të bërë, është ashtu me të vërtet, po ta vësh re gjatë e gjërë, është ai bërë si vetë. Dhe kush flet dhe ç'gjë flitet, ç'duket e s'duket në jetë, dhe kush sheh dhe ajo që shihet, Zoti i vërtet është vetë. Se e tërë gjithësia që nuk i gjendet të fundi, është vetë Perëndia, për atë s'ka vend gjikundi. Është në shesh të Perëndia, i verbris mund ta shoh, ajo është gjithësia, i dituri mund ta njoh. Pe një lule zëv kur shohim dhe të vëm re një fletë, me dituri mund ta njohim që atje është Zoti i vërtet. Është në shesh të Perëndia, si cili do mund ta njoh, po se mbuloje pa dia, njeriu tek do mund ta shoh. Kush do ta shoh të tërë, të shoh mirë njerin, veten e tij retëvër, atje gjen Perëndin. Dhe parajsi, dhe skëtera, dhe angjëlli, edhe djalli, edhe gjithë çka të tjera janë brenda tek i gjalli. Ai që ka mirësin, ka Perëndinë e të mirat, edhe kush ka djallëzin, ka djallë e ligësirat. Më çdo anë e kërkova, thash, ku është Perëndia? Po më pastaj e mësova, qënke ndaj meje se dia. Kërkonja gjetë këta gjenje, Zot me madhe të vërtet, ai qënke ndaj meje, e pas kësha unë vetë. Me fjale me agjerime, nuk e gjen do të Perëndin, as me kreshme me kungime, si punojnë ata që zin. Trajstën e ke plot me buk, edhe hiqesh si mjerë, dhe ke zën e thua nuk, e lipën derë më derë. Është ndaj te i gjallë, ti e kërkon në përgur, në të reme në përrall, andaj nuk e gjen dot kur. Pas vdes kur Perëndia, po kush vdes në jetë vallë, gjës vdes sepse gjithësia është gjithnjë e gjallë. Qesh diell, ish një hën, u bësh ujë e balt e erë, yll e zok e dash kam qënë, pa edhe njeri shumë herë. Sa deti madhe i gjërë edhe sa mira fjalë, si cili atje do të bjerë, prap sojë do të dalë. Mira shpirtra ngrihen, bien mira të tjera. Vjen dimri, lulet pshihen, i nxjerr prap në shesh të vera. Një është, po ka shumë gjyrë, duket sikur s'ka të ngjarë. E sheh fytyrë, po është i njëjtë e i pandar. Ai është trëndafili, edhe gjëmb i trëndafilit. Ai është dhe bilbili, ai dhe zëri bilbilit. Mos shiko ç'rob ka veshur, është brenda veti qetë. Syri turtit e shet zveshur, veç ati s'ka gjë në jetë. Zoti është gjithësia, ai është gjithë qjafë, po kush një veten e tia, se kërkon më tjetër anë. Dhe qelqeja u hollua, dhe vena pa u përzjen. S'ka ven, është qelqe thua, e s'ka qelqe, është ven. Unë ndaj te një pik, o det i gjër e pa anë. Të hyjnë brenda më vjen frikë, po si që ndot dhe më njanë.
Të kisha zënë e bilbilit, gjithë një do të këndonja, bukurinë e trëndafilit dhe kur të mos pushonja. Po ti je vetë o bilbil, ti je edhe dashuria, ti je edhe trëndafili, edhe bukuria tia. Ti je çështë jetë e tërë, ti je vetë gjithësia, ti vetë njeri e bërë, more fytyrën e tia. Oh, deti madh e i pa anë, në një stampë qysh ka hyrë, ajo çështë gjithë që janë, unë blodh tokë me një fytyrë. Më çdo anë që shikova, pashmirë që je vetë, të gjeta tek të kërkova, Zoti madh e i vërtet. Pe trupi shpirt është bërë, edhe shpirti trup në jetë, është bërë një i tërë, gjithë është vetë. Pas këtaj o shokë kur, mos kërkoni Perëndin, në përmur e në përgur, po shihni mirë njerin. Zemra e njeriu në jetë është vendi Perëndis, është atje Zoti vërtet, deti madh i gjithësisë. Ai është gjithësia, edhe udhë e Perëndis, është vetëm njerëzia që i duhet njerëzisë. Merë udhën e diturisë, pa ajo do të të nxjerrë, gjertë e froni Perëndis, ndaj soje do të shpjerë. Është e vërtet kjo punë, mos qëndroni në errësirët, se këtë se gjeta unë, e kanë thënë të mirët. Naim Frashi, Lulet e verës, Perëndia.